Dhe ti mirë se gjej, ju faleminderit për ftesën dhe për besimin. Faleminderit dhe juve për kohën, gjithmonë kënaqësi t'ju kemi në studio dhe të diskutojmë se çka po ndodh me këtë rritje të çmimeve. Pra, së fundmi Agjencia e Statistikave Kosovare ka thënë se ngritja e indeksit të çmimeve të konsumit është vritur më së shumti tek perimet, pemët e për të vazhduar pasaj edhe tek sheqeri, reçeli, mjalti, buka e drithrat. Të themi janë pra elementet kryesore për një jetesë, siç duhet. Çka po ndodh me këto ngritje? Kryesisht janë produkte të shqyrtura të sportës. Dhe kur kemi të bëjmë me pemë perime, duhet ta kemi të qartë se këto ngritje janë ngritje sezonale. Do të thonë, mbarojnë bereqetet e vjetra, nisin me bereqetet e reja dhe të vjetrat ndihet mungesa, do të thonë, rritet kërkesa, rritja kërkesa ngrit çmimin, ndërsa të reja vijnë me çmimin të vetën, me çmimin e ri. Dhe kjo është një konflikt i këtyre dy të arriturave, ndërsa sa i përket këtyre çmimeve të produkteve tjera standarde, çka të them, bashkëtimi është, ose arsye është e njëjta, ndikimi vije nga berza botërore, nga gjeopolitika, lufta akoma nuk ka shansë që do të ndalet mes Ukrainës e Rusisë, e kemi edhe një luftë të re, e cila po ashtu kërcënon me zgjerim që është mes Izraelit të Palestinës, dhe natyrisht është edhe lufta edhe më e re në Afrikë, me fishin Hutu, më falni, dhe gjitha këto natyrisht se e ngritësin i nervoz, e kryon i nervoz në tregë. Dhe kur flasim për tregë, ne nuk guxojmë të harrojmë, në veçanti qeveria nuk guxon të harrojë se asë një legislaturë qeveritarë në Republikën e Kosovës nuk ka arritur të krijoj tregun. Ne akoma nuk kemi treg, sepse përcaktori ose determinanta geografike nuk mjafton për të thënë një teritori tregë. Nevojitet edhe shumë qka për të bërë tregun, për kryesore është ligji. Kur kemi të bëjmë me ligjin, unë vlerësoj që akoma vleni statistike ka moshme e cila thotë se zbatushmëria e ligjeve në Republikën e Kosovës është akoma në 20%. Qka të thotë kjo? Kjo do të thotë jo, tash mos ta atakoj asken. Jo, një vera intereson të dinë se që ka duhet në Kaçaniku më shumë preferon të kry punë për të gjafshëm. Selatin Kaçaniku më shumë dëshëron të kry punë për të gjafshëm se me ligjë. Ne kemi komptarisht këtë të zhvilluar që me të gjafshëm i kry punë dhe kjo është a metoda fisnore, klerone fisnore që është metodë mafioze, në pëlqej, në pëlqej. Ne më shumë i besojnë këtëre raportën se ligjëve. Se një shumë të qarë, qëfar pëthoni që kemi në bandit tonë? Nëse ne i bazohemi raport të klerore fisnore, e jo ligjit të kushtetutës, jo vlerave të luftës, atër ne për bëjmë një krim dhe vetë vetës, e akuzohë vetë vetën, nuk e thira asë një këtë. Do më thonë, edhe se Selatin Kaçaniku preferon të zgjithë punë me të njëfshëm. Do më thonë, jo me ligjë, po me të njëfshëm. Qëka të thotë kjo? Nëse unë preferoj të regulloj një gjërë me të njëfshëm, do më thonë, kam prioritet raport me tjetrin, i cilin do shta ka për parsin dhe i meje. Do më thonë, vetëm me ligjë, jo metodet e klanore e fisnore, sepse këto e metoda mafioze. Po përsejës. Dhe qëfar duhet të ndërhyjmë pra të ligje që të regulojmë këtë qërtje qërtje qërtje? Duhet të arrisim zbatushmërinë e ligjeve, nuk mund të bëjmë njerë 100%, po gatë 20 do të angrisim gradualisht. Unë e kom brengën më të madhe të ligje për mbrojtjen e konsumatorit. Të ligje për mbrojtjen e konsumatorit, anomalia kryesore është, sepse asë qeveria s'ka pas vullnet, asë parlamentin se ka kontrolu zbatimin e ligjit, të cilën e ka miratuat, po asë minti ku është departamenti, zyrja dhe këshili për mbrojtën e konsumatorit. Ky departament do të duesht të ishte drejtorat si që është tregtia industria, e nuk është asë agencion, por është vetëm departamenti thjesht, do më thonë të cilët mund të jaqesit ka paku kur dojnë. Do më thonë, këtu është bë krimi i parë dhe krimi i dytë, e përdora në fjallë të rëndë, gabimi i parë, pes bës pak. Gabimi i dytë është sepse këj ligjë e obligon qeverinë, e obligon mintin, që të kujdesë për shoqërinë civile, ndo dhe kundër ta, ato e sabotojë shoqërinë civile. Dhe nëse ne nuk kemi një shoqërinë civile të aftë për të mbrojtër vetë vetën, pse për të mbrojtër vetë vetën? Arsyja është ligjore demokratike, po arsyja e tretë është sëpse qytetari konsumator, njëherësh është taksapagus, si i tilë gjenerus kërësori, bugjetë të shtetit, prej nga finanson shtetin, e finanson edhe qeverinë, e finanson edhe mintin, dhe që ditërisht asë një cent arskush nuk është arskush me ndohë për konsumatorin taksa pagus. E qëfar centi do duhet të ndohë pra konsumatorin taksa pagus? Si është një ju që të regulohet kjo, që është që të mos jetë aqë rëndëse për shportën e konsumatorit? Kemi problemin e hullumtimit të arsujës në ngritës të qmimeve. Minti,
Do duash të ta bënte, të aplikonte, të parashit dhe një projekt të përbashkat, të pak të përbashkat, që bashkarisht të anisi një projekt, të holentojmë arsyn e rritës e qmimeve. Si që thash, po, është natyrës natyrore, është natyrës geopolitikës, është natyrës berzës, po cilat janë natyra tjera? Me siguri ju interesën cila është natyra tjetër. Natyra tjetër është sepse ne, duke mos pasur treg, ne po tregojmë neglizhanta e tregut, po tregojmë të pa aftë për ta monitoruar tregun, sepse dikujt të intereson. Po, vetëm ju thatë pak më herë që ka ndikuar edhe luftra dhe ka ndikuar inflacioni gjitha këto tash. A është që çmimet janë duke u ngritur shkaku i këtyre arsyeve të cilat janë duke ndodhur në botë apo është diçka tjetër që ne si shtat ende nuk e kemi të rregulluar? Prandaj thash se minti do duash të ndonte fonde për një projekt ku ne së bashku do ta hurumtoni se çka janë të tjerë dhe a ka të tjera. Unë them se ka të tjera, shumë ka të tjera, për arsye sepse ne e pam behyrjet të COVID-19-shit. E patëm një ngritje enorme të çmimit të vajit në 3,29 €. Kjo është spekulim. Dhe tregu duhet ta identifikoj me një spekulim dhe kjo duhet të ishte në dorën e qytetarit konsumator. Dhe kur qytetari konsumator e identifikon një spekulant të treg, ai spekulanti nuk ka të drejtë ekzistente në treg. E çfarë pa i nevojitet sipas jush pra tregut në çmimet tavan? Jo, sepse kjo është diçka që u miratua pra ky ligj nga ana e kuvendit, mirë po u rëzua nga gjykata kushtetuese. Ja, gjithmonë ka bërë gabim kur ka indikuar, kur është indikuar në çmimet tavan, na tash ashtu quhet rrat. Sepse ne i kemi ligjet dhe duhet ta insistoj në zbatueshmërinë e ligjit, në gritjen e zbatueshmërisë. Dhe e dyta, qeveria duhet gjithmonë ta ketë parasysh se ka për obligim që qytetarin konsumator të avansoj, të vendisoj deri te partneriteti. Nëse ne jemi partner të shtetit për ta për të qenë kontribus fiskal, për të gjeneruar bugjetin, ne duhet të jemi partner edhe për të shpenzuar bugjetin. Nuk quhet rastësisht dhe pa arsye bugjet konsumus. Nëse është bugjet konsumus, do më thonë pranohet se ne jemi aktor kryesor të asaj, dhe qeveria duhet të na kyç në lojë deri në fund, jo vetëm të na marr parët, sepse këtë mënyrë ne jemi të zhvatur të eksploatuar, po ne duhet të marrim pjesë deri te shpenzimi i centit të fundit. E qartë, po në anën tjetër, a është pra 1% e lartë, 15.9% rritja e çmimeve të perimeve. Dhe më lejoni t'ju bindi se për ne si qytetar konsumator është përqindje edhe më lartë. Në këtë studia kom thënë edhe njëherë, po e përsëris me lejon tuaj, se nëse kemi parasysh dhe marifete tjera dhe tregë, problemet me vëllim, problemet me peshë, problemet me ambalazhim, problemet me skadencë, problemet me komponente të produktit të mangëta, atër ky çmim deri jo 15, për deri 30%. Këto produkte që ne kryesisht importojmë, jo mbi 90% që importojmë, janë të tjetër cilësi, të tjetër peshë, të tjera komponenteve në vendin prodhues dhe në bashkimin evropian, e tjera të arrijnë këtu në tregun tonë. Në rregull. Po për bukën e dritrat. Jo, vetëm nuk është as pak në rregull, po si do që të jetë ashtu është realiteti. E për bukën e për dritrat, a është normale? Ja pak e humor, pak relax. Bukën e dritrat, a është normale që të kemi edhe këtu ngritje pra të çmimit të konsumit? Është 8.9%. Zonjësh e dërume. Ne duhet të jemi të aftë edhe natyrisht se jemi të aftë për të prodhuar sa për vete. Gruar dhe dritra. Pse nuk e bëjmë këtë, një pyetje do t'ja bëni dikujt tjetër që do t'aftoni këtu. A kemi kapacitet ta bëjmë atë? Pa tjetër. Ne kemi kapacitet, kemi fëmijë vullnet, do më thonë mungon kujdesi shtetit. Për para e kemi evidentuar një problem që ka qenë agjensia për mbështetjen e agrobizneset dhe shkuan disa në pushime për koshme, ose të parashme, po tash pse nuk ndodhë kjo, nuk e di, nuk e kom të qartë. Dhe shumë kisha pas dëshirë të di. Unë kam qenë në shumë këshilla, komitete, grupe punuese, jam kogja mirë i familiarizuar me këto tema, por është e pa falshme për mua që ne mos të arrim të i përmbushim bi 70% të nevojave tona. Ndërsa, shikoja në marinë, këj shtetë i vëckër me shumë pak prodhëtari të grurit, e ka mullirin më të madhë në gadishu dhe rikë. Mullirin më i madhë i grurit dhe produkteve tjera të drithrave është në Republikën e Kosovës. Ata importojnë dhe eksportojnë, janë edhe importus dhe eksportus të mdhej, po edhe janë grumbullus të mdhej. Jo 70%, po 270% nëse ne arrim të prodhojmë prej grurit, drithrave, kjo kompani është e zoja t'i bluaj, t'i përpunoj për nevojët tona, dhe kemi edhe mulli privat, që mos u hinë hakë. Do më thonë, ne kemi kapacitetet mjaftushme për prodhimin e grurit, kemi kapacitetet mjaftushme dhe për prodhimin e grurit, po pëse s'pëndodhë?
Do më thonë, faj është te Senatin Kaçaniku. Senatin Kaçaniku do të më ndrydhë dhe me detyru të flasë pse nuk prodhën grur atë sa ka nevojë Kosova. Se me ndonë, a du gjithësësit të ketë mbështetje nga ana e institucioneve shtetrura, a nuk mundet edhe një person me të hyrave të anake të bëjnë një gjithë të tila, po është ka një kosë shumë të lartë? Nëse unë i hyjë bizneset, dhe më thonë, unë i hyjë duke mbështetër krave të mi, supeve të mija, me ndjesime, nuk prezën një peskujt. Mirë po, fjale është për një produkt popullor, për një produkt strategik, për një produkt komtar, është interesi shtetit. Uria ose ngopja e populatës është produkt i shtetit, breg e shtetit. Ne e paguim shtetit për të kujdes për ne. Do më thonë, pe këture taksave në bugjet që ne i gjenerojmë, shtetit duhet të bëjë zgjedhje. Ti finansoj fermerët, jo ti finansoj, po të kjo të ndihmoj. Për shambull, qmimi naftës nuk guzon për bugjësi me qenë qmim trektarë. Pak tërë akciza duhet të iqit, gjithsesi duhet të iqit, nëse ka dalavere, po e kemi policinë mëre, i kemi inspektoratet në shvletëmere me dalavere, po nuk duzojmë ne si shtetë, duzojmë të paradjukojmë si dikush do t'i keqë përdorë. Nëse dikush do t'i keqë përdorë e shteti brengosët, shteti duhet të veprojmë me metodat vetat. Janë metodat arsyshme dhe jo të hamendet dhe në mënyrë hipotetike të akuzojnë ata që dështë shumica nuk e meritojnë atë akuzë. E qartë, a presim të kjetë edhe më shumë edhe në vazhdim e tutje pra ngritje të qmimeve në trak? Gjitha kosumi pra prodhimit elementare? Ne, bi 90% varemi nga i porti, ne gjithmonë do të jemi rrezik nga qmimeve, sepse neve në dirigjon berza botërore. Dhe kjo inflacion, derisa nuk zgjidhet, ne kemi shumë vështirë të zgjidhet për arsye se ne nuk shtypim para. Ne kemi para në gashme nga Bashkimi Evropian. Dhe ende nuk kemi mbledh guxim të ulemi me Bashkimin Evropian, me përfaqësuesit e saj, që të shohim se çka mund të bëjmë ne që mos ta bartim problemin e Bashkimit Evropian te ne. Domethënë, ata që e prodhojnë euron, duhet të na ndihmojnë. Si të në ndemojnë, duhet të kemi ide. Ideja pritët për qeverisë. Në këtë rasa, ka edhe bashkëpunim edhe nga ana juaj, pra si mbrojtës o konsumatorit, por edhe me qeverinë. Qoftë edhe ministria në këtë rasë, bashkëpunimi vetëm me qeverinë, për mbrojtën e konsumatorit, është në përmes mediumeve. Dhe unë në emër të gjithë konsumatorit të Republikës Kosovës, ju falenderoj, sepse pa ju, fjala jonë, goja jonë do të ishte mbyllur. Ashtu si e donë edhe qeveria të gjitha legislaturët qeveritare. Asë tjena akoma se ka njohëtë, asë nuk ka një qytarën konsumator. Asë si konsumator, asë si takse pagus. Kur asë njëherë në Kosovë nuk është bërë diçka drejt konsumatorit? Never! Me këtë gjuhë në re. E qartë. Atër, Zotë Kaçaniku, ju falendrojë shumë për kohën. Unë falendrojë juve për këtë gjithë shumë për të mbrojtur. Për të vetë mbrojtur. Pa tjetër, falendrojë, Gnaci. Shikojë së ndëruar, do që këputemi të sa qaste me një blog shkurtër marketingu dhe do këtë jemi për sëri në studio së bashku.